Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, zhvilloi një bashkëbisedim me pensionistë të qytetit, ku ndau me ta nevojën për të ndryshuar realitetin në favor të moshës së tretë, e cila nuk ka vëmendjen e bashkisë. Pensionistët ngritën shqetësimin e mungesës së ambienteve për ta, si edhe mungesën e kushteve për një jetë dinjitoze. Jurisja që ka qenë para bashkisë, ka qenë streha dytë e pensionistëve. Dhe aty më lidheshim dhe e kalonim kohën. U bidhenu me pare tona. Mali, ata i pare t'i futën gjep, ne jemi shpërndasi zojtë e korbit. Të gjithë ne që jemi këtu kemi shumë halë dhe nuk do të diskutojmë halët që kemi, t'i bim shkurt, t'i thërrasim menjes, të zgjidhim njerëzit më të mirë. Kandidatja demokrate u shpreh se mosha e tretë meriton vendin që i takon në qytet, si edhe shërbimet cilësore që do të jenë detyrimi i saj. Ajo kërkoi që bashkë me moshën e tretë të bashkohemi në këtë moment për të bërë Durrësin. Ne flasim për trashëgimi kulturore të qytetit, për arkeologjinë që është gropos, flasim për identitetin e Durrësit që i ka ngel pak në të dukshmen e vet, po ju jeni trashëgimia e parë e gjallë e qytetit. Kësa herë takoj individ të nderuar si ju, gjëja parë që thonë është, s'kemi as një park ku t'ulemi, s'kemi as një stol ku t'ulemi. Edhe ato 2-3 që kanë qënë dikur, nuk janë ma as 2-3 kanë ngelur një. Sigurisht ne këtu improvizuam ca karrige, por e di që as ky vend këtu nuk përdoret dot për ju, në një kohë që ky qytet ka inspiruar me detin, me vilën, me atë që është duhet ishte zona e plazhit, një gjë që unë e vuaj shumë për ju për faktin që nuk ka më plazhe publike. Ku do shkoni ju në situatën e një vere që dikur gjithë Tirana mësime në Durrës, sot gjithë mosha e tretë e Durrësit nuk shkon dot te plazhi vet. Unë them ta lëm pas atë që iku dhe të kërkoj edhe një herë forcën tuaj gjithashtu për të qenë pozitiv në këtë moment dhe për t'i thënë të gjithëve që mundemi, ky qytet bëhet. Pa premtime, po me dashuri, bëhet. Pjesë e këtij takimi ishte edhe prezantuesi i njohur Ardit Xhebrea, i cili ndoqi nga afër këtë bashkëbisedim e më pas eci në qytet me kandidaten Grida Duma.